Jo vetëm që mungojnë shumë futbolistë në numër në sasi, por mungojnë edhe futbolistë shumë cilësorë që kanë vazhdimësi tek kombëtarja jonë dhe kanë paraqitje të jashtëzakonshme. Tashmë natyra e mungesës së Edon Xhegrovës dhe Amir Rahmanit vetë se dihet, ndërkaq sot jemi njoftuar që mungon edhe Rashica Ermal Krasniqi dhe Aro Mureç. Rashica është një nga futbolistët më në formë tër Kosova, e ka dëshmuar edhe në ndeshjen e fundit, por edhe në ndeshjet më herët, dhe natyrisht që do të jetë handicap i madh dhe mungesë e madhe. Gjithsesi edhe porta pa Aro Muriçin do tjetë më ndryshe, por kjo ka një të mirë që duhet t'ja atribojmë e duhet t'a përgëzojmë nga këtu portierin e dytë të Kosovës Visar Bekajn, që për vitet tona ka prit këtë minutazh dhe po më vjen mirë që po i shpërblehet kjo pritje mu ndaj një kundërshtari si që është Zvicra dhe mu në këtë atmosferë impozante si që do tjetë në Zvicra.